Më 17 janar të vitit 1468, u nda nga jeta heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioc Skënderbeu, udhëheqës ushtarak, i cili parapriu popullit të tij në betejat kundër pushtimit osman. Në fëmijëri ai u dërgua si peng në oborin perandorak osman, ku arsimua dhe hyri në shërbim të sultanit për 20 vite. Ai u ngrit sipas gradave, duke kulminuar me emërimin si Sanxhak Bey i Sanxhakut të Dibrës në vitin 1440. Në vitin 1443, ai braktis osmanët gjatë betejës së Nishit dhe u bë sundimtar i Krujës. Historia plot e jetës së Skënderbeut është pjesë e serisë më quajnë botuar nga shtëpia botuese Albas. Libri është përgatitur nga Luan Rama dhe shoqëruar me ilustrimet e Sulit Beatit, i cili na rrëfen se si është puna për krijimin e ilustrimeve të heroit kombëtar. Figura e Skënderbeut është një figurë goxha e njohur. Jam bazuar kryesisht tek skulpturat, te pikturat, grafikat që janë bërë vite më përpara. Edhe duke krijuar, duke i referuar atyre, kam nxjerrur një imazh karakteristik të Skënderbeut, të përshtatur për fëmijë. Elementi më karakteristik i Skënderbeut është përkrenaria, mjekra e gjatë, hunda si shkab, disa nga element që themi janë stilizuar për të përshtatur edhe me librin për fëmijë. Janë mjekra e gjatë e valzuar, mustaqet e përdredhura për ta treguar figurën e Skënderbeut si më babaxhan, muskujt që janë egzagjeruar për efekt, për ta treguar më sakt figurën e Skënderbeut më të fortë, më të madh, ashtu sikur e kemi imagjinuar